kam përgatitur një lojë ashtu sikur se e bëj me të gjitha mikeshat e mia. Oh, po. Hajt. Po këtë lojën që po e bëj me ty nuk e kam bërë me asnjërin. Rrofshte, falënderit shumë. Sa shoqe e mia. Rubrika quhet me 5. Me 5 çfarë? Pyetje zemër, pyetje. Aha, okay. Ua, po pse menova ka gjatë? Atëherë e nisim me të parën. 5 gjërat që nuk i ke bërë kur në jetë, që do dohet i bëje, ose që i ke synim për t'i bërë, për t'i realizuar. Tani, synim për t'i realizuar nuk e di se... E di unë shumë mirë se sa ambicioze je ti, po, e di shumë mirë karakterit, po është... nuk duhet i them gjitha këtu, Alma Bektashi, njëra nga to... Njëra nga to, unë kam fobi të madhe nga lartësia, po vdes njërë të lëshuar me parashut. Si e lëshuar me parashut? Ua, mu më rri zemra si, për kurse trupim zbret poshë. Miqe, do shkojmë po. Bashkë me pushime. Oh, jo, jo. Në atë parashutën që dhe po rambjem në detë, në tërhej skafi, unë e kam bërë me Danin, kur ka qënë vetëm 3 vjeç. Dhe teksa Dani, fluturon të dhe ishte i gëzuar dhe të si thosha, o zotë i madhë, mirë që jam vetë ka që të shmëndë, po mora dhe tim birë më qam. Që next time do të bëjmë bashkë. Do me thonë që do t'i bëja, a? Është fjala që si kam bërë kur? Po, që si ke bërë kur. Po, kam qef me shku. Një do t'a bëjmë bashkë. Po. Është premtim. Tani këtë tjetër zdia vjen me mu, po vdes me shku i herë në Tibet. Ndër. Po, vdes me shku në Tibet i herë, me shku në këto venet për shembull. Tibeti, të pëlqen budizmi, të pëlqen energjia. Më pëlqen, bravo, energjia. Më pëlqen që të shoh, më pëlqejnë vendet mistike, më pëlqen të shkoj edhe në Peru, s'kam qenë ndonjëherë. Në Machu Picchu. Pastaj më pëlqen të shkoj në këto venet, për shembull, ku në Egjipt më pëlqen të shoh për anën e historisë. E kuptoj. Te ky pyetësor i parë çdo gjë e kishte lidhur vetëm me lokacionet, po, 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 me udhëtimet. Po. S'ke qef shkosh në Hawaj, Tajland. Për Zotin tash ti Tajland. Në qofë se shkoj me Anisa në i herë, sa Anisa që të shidohë me orejsin këto venet aziatike vdesin që shkojnë... është gjithë kjë brezi, po, është gjithë kjë brezi, kështu pa Anisa që e vogël i ka pas që e këto kulqedrat, misticizmin e tyre. Orejsi është ndiku pak nga Anisa, së përse e ka shumë gjanë. Anisa ka patur ndikim shumë të madhë, Anisa është 23 vjeqë. Po, nga Jonida për të atutë, sa për informacion të dashur shiku, sepse i blente Jonida nga këto stikat, ja vente dhe gosa smlin të 10 dit me Ela. Dhe ishin këshu, po mami se do e vëjmë tjetër, ma ka bëjë Jonida, thosht dhe kash. Dhe i kam premtuar që kur ishe adoleshente, që tatuajin e parë kur ta bënte, do të qoja unë tek vajza ku do ta realizonte, ashtu e bëri, por... Po, pasaj, po, filloj edhe mami. Unë fakti kam pas gjithmonë. Jam një shëmbull shumë i mirë për shoqërinë. Ua, pse, më pëlqej. Kur do të bëj tatuazhe, më të shokuim dhe shoqërinë. Pes përgjigjet e tua do të kenë të bëjnë me këtë pyetje. Pes gjëra që ti ke realizuar në jetë, por nuk do t'i bëja më kur. Do e thënë, jo vetëm për faktin që mund t'i është bërë pishman, por që e ke testuar, nuk t'ka pëlqyer, ose a që ishte mjaftueshme një herë e parë. Njëra nga ato është që nuk do t'i lyë kur po flokët e zeza. Një bjond dhe e përjetë. Po, jo, sepse asë t'kuqe e dyta, do të thënë t'zeza dhe t'kuqe. Edhe treta është që kam rrafit shumë. Ke rrahur një qërë? Një në vitin e dytë, zdo t'a boj kur. Se kam njërë kur anën e erë të alëmës. Po se nga të smoj argjirën motrën time dhe ajo filloj duke i qatë ashtë qa kemi, që se unë të bo sigaripe. Tham ka nga të smu tha filani. Viti dytë shkolla mesme. Po? Po. Të denoncoje? E hapa kraun, Jonida, jo, e thiri. Ta shtitë ma... Si e hapa kraun, ma tregoj që? Ja, këshu, bëdau një kënej, edhe një kënej, dhe a ngejtë, po, dhe i thashtë, ma nga cmosh edhe një herë motron, sa shtë të mbës. Kështu, po, edhe i kanë klasë, se kisha frikë mos po më kthehet. O, po, po. Po, dhe si përfundim, mami merë një telefon, këshu, nga telefonat e shpisi, i kemi pas. Thirje nga drejtori i shkollës muzikës. Po, pastaj në vitin e 3-4-tin kam qenë kryetare shkollës ama. Po. Po. Normale se vijan dyshim. Po, s'do bëja këtë. Tjetra që e kam bërë, që s'do e bëj kur, që kam hypë... Do me thënë dhunë fizike s'do ketë më nga alë. Kur kam qenë të këdajtemi,
në rrethin e Bujanovësit, sepse prindrit i kam nga Bujanovësi, do me thënë nga rrethi Bujanovësit, dhe kam pas nga se shkonin gjithë kalamojt, edhe unë kisha qef me shijuat jetën, dhe argjira jo asi herë s'ka ardhë motra. Jo, vetëm unë, edhe kam pas hypë në kurrizin e Bualicës, Bulicës, që është si lopa po e zezë, Jonida Maliqi. Kam pas hypë në kurrizin... E t'i këtë i dhemi në Bulicë? E shëndosh? Po, është edhe kafsh mi shpirt. Po, Bualica? Po, Bualica, okay. Ne i themi Bulicë. Okay. Hypë jam bi kurrizin e Bulicës dhe kërceja në ujnë lumë aty, ishte një lumë ato që kreta aty ishte... Ishte shtrimi, ishte tu knaqë aty. Kure kujtoj që a kam bërë... Nuk do e bëjë më kur? Ja, po, ta shi, se bëjë datë më. Në kam betur të tjera, të qa në kam betë ashti, qa nuk do e bëja kur. Nuk do e bëja kur kompromisin e artit, në basi që e kam bërë me 2-3 këngë që i kam fut etno, do me thonë, që etno... ato kanë shit për shembul albumin, shumë e vërtet, po nuk i dia do e bëja më prapë.